Bashkia Saran po kryen një tjetër nismë korruptive. Sipas informacioneve, Bashkia Muniste po kryen rishikimin e planit të përgjithshëm vendor. Një çështje kaq e rëndësishme për qytetin dhe qytetarët e Sarandës, u trajtua pa transparencë në një takim të fshehtë pa prezencën e qytetarëve dhe të medias, vetëm me disa miqë të kryebashkiakut dhe klanit të tij mafioz. I kërkojmë bashkisë të sqaroj qytetarët e Sarandës pse ka kaq emergjencë për të ndryshuar planin e përgjithshëm vendor. Çfarë planesh ka dhe pse po e realizon studimin, interesat e kujt mbroni, të qytetarëve apo të oligarkëve? Pse asnjë transparencë për qytetarët dhe mediat nga kryebashkiaku për këtë veprim mafioz? Zoti Gurma, qytetarët presin sqarje nga ana juaj, pse vetëm pas 2 vitesh ju doni të ndryshoni prapë planin e përgjithshëm vendor? Faleminderit.